Si shok joni, si koleg, a me thonë, ish kolega, alo koleg? Po në hala po punoj, veç po punoj për veti, për qef. Për qef. Muzika është një diçka që nuk mundesh me lonë kurrë, se është ushqimi i shpirtit. Definitivisht. Është, dashuria e parë është muzika, nuk është femna e parë në cilën je dashuru. Muzika është para saj. Muzika. Qëta femnat s'e kuptojnë? S'e kuptojnë femnat me 5 vjetë, qashtu 4 vjetë, 5 vjetë në shpi pianon, kur e shishim atin tu e prek, mas pari ku prek pianon. Do me thonë, maneti kun ka klasa e tretë, e kote ja kom nisë me mshu karit, ama kështu po thonë me për veti, me e moj men që dashnia e parë është muzika. Edhe pianos nuk mundesh kurrë jo mi thonë, sa e kur s'ka lëndu. Edhe s'bot baja se kotë bordha, kotë zeza. Kur s'ta ka kthy fjalën. Kur? Qashtu është, definitivisht. E prek me një gisht, e prek me tre gishta, e prek me pesë gishta. Me sa dush, me sa mundesh. Kur, s'thot, jo la poshtë, jo nalt. Mos më prek poshtë, prek më vish nalt. Gjithmonë e gatshme. Edhe ona është mundesh me prek. Ka dush, nalt, poshtë, pak më nalt, pak më poshtë. Ja shti pedalen poshtë, ja shti sistemin, po. Mundesh me koqit, mundesh qysh don ti. Ekstra. Qa s'kena me fol? Qa ka të re te Andini? Te unë ka shumë sene të reja, Robi. Shumë sene të reja. Unë që 3 vjetë jom tu marrë me një profesion holistik. Jom tu punu zyrtarisht me metodën japoneze Reiki. Edhe jom certifiku për këgja do modalitete. Prej 2011-ës po meditoj. Jom bo person spiritual. E kom transformu Andinin për 360 shkallë. Bile ka njerë do njerëz që s'më kanë pa kohë të gjatë aty, kur po më këqyrin pe vrejnë që diçka, o më thonë, o deka janë dini. Po, atë ka ndryshu dhe ty, se ti e konë... Po, më ka ndryshu për të mirë. Për të mirë, dhe që të më thonë. Kur s'kom pas një farë telashe që me thonë diçka, veç për të mirë më ka ndryshu. E konë një gjallë, do me thonë shumë a gjallë, e konë ke pas full energji me muzika, me sene, me projekte, e tash që po të shoh edhe në Instagram, normal që edhe mosha e bo pak, mosha, je bo prind, je bo. Po. Sa vjetë të ka bo Qika? Qika i bën 9 si vjetë. 9. Andora. Mashallah. Andora. Andora është këtë karakterin tem e ka. Andora Rando Brava. Rando Brava. Çfarë emri ato stanolin kurkun pa pasosh i kalon këtë kufinat. Unë e peves shekim jemnin Ando Brava po thot, se çashtu pi shkruan. Po normal. S'ndrohet. Qikat janë dashnijat e babave edhe ti ki qikë, kështu që unë e ti pak a shumë kena ngjarjen e ngjajshme edhe e dim çka është dashnia e qikës edhe e dim që për qikën baba është kështjella e vetme në jetën e saj, shtylla më e fuqishme. E vërtet. Se di ç'a them. Për qika me fol. Kush s'ka qikë nuk e din çfarë është dashnia e qikës. Unë po. gjithmonë Krejt ju që keni edhe djem ja u rrit Zoti, po do me thonë qika është sen Qika është ekstra, a din qysh, na gjithë kena qef djem me pas, se e dojmë një trashëgimtar në atë kuptimin, se jena shqiptar, a din, po djemt janë ma karapidika. Jo karapidika. Kur t'i bën 5-6 vjetë, të bab jam i 5 euro, ta mshit derën, ta shanë nonën që aty. Kejt. A kryt me t'dhimë, veç pak me t'dhimë kryt, qikat vjen te krahi, të të babja të kaloj.